السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Një person që एक शख्स deklaron se është musliman mund të vërtetojë islamin e tij vetëm duke qenë i palëkundur në besim dhe duke u bërë i vetëdijshëm ndaj thelbit të islamit. Besimi do të thotë të nënshtrohet tërësisht Zotit, të bindet porosive të tij, ndërsa islami do të thotë të mbrojë veten nga çdo e keqe, duke respektuar të gjitha urdhëresat e Allahut, si dhe të angazhohet në përpjekje për të sjellë paqe edhe të tjerëve. Pra, kjo është pikpamja dhe kjo është përmbledhja e islamit dhe besimit. Sikur bota muslimane të kuptojë këtë çështje, ne me siguri do të dëshmonim paqe dhe harmoni të qëndrueshme në botë, duke shndruar botën në një parajs të vërtet. Zoti i Madhërisëm, për të rënjosur besimin e vërtet në shpirtrat njerëzore dhe për ta manifestuar islamin e vërtet në këtë kohë, ka dërguar Mesuhin e premtuar selam. Me që ne pohojmë se bëjmë pjesë në xhamatin e themeluar prej tij, andaj kemi përgjegjësinë që duke arritur besimin e vërtet dhe duke u bërë mbartës të denjit të islamit të vërtet, të bëhemi përkrahës dhe pasues të tij në këtë mision fesnik. T'ia tregojmë botës esencën e besimit dhe të rezatojmë paqen kudo që gjendemi. Xhamati Musliman Ahmedia nëpërmjet organizimit të tij po udhëheq këtë detyrë kudo në botë. Por është edhe përgjegjësia e çdo besimtari ahmedian që të bëhet shembull i mësimeve të islamit dhe në këtë mënyrë të përmbush detyrën e tij. Fatkeqësisht erat e ashpra që fryen në vendet muslimane i kanë dhënë një imazh shumë të shëmtuar islamit. Sikur bota islame të kuptojë se sa shumë interesat vetjake kanë dëmtuar islamin dhe organizata ekstremiste dhe grupe terroriste gjithashtu po lulëzohen për shkak të këtij egoizmi të pangopur. Po shkatrohet paqja në vende të ndryshme. Këto vende as vet nuk janë në paqe, as nuk po usilin paqe të tjerëve. As qeveria nuk po sulet drejtësisht me popullin, as populli nuk po përmbush përgjegjësinë e tij ndaj autoritetit. Mesih premtuar selam në një libër të tij duke përshkruar shkeljet e të dyja palëve shkruan, ai thot:
Derisa të dyja këto, do me thënë detyrat e autoritetit dhe detyrat e popullit, derisa të dyja këto përmbushen për së mbari, sundon paqja në vend. Por në momentin që shfaqet shkelja qoftë nga populli apo pushteti, menjëherë zhduket edhe paqja. Fatkeqësisht, kjo është situata që ka kapluar shumicën e vendeve muslimane. Për të mos thënë që edhe forcat kundërshtuese të islamit po shfutëzojnë interesat e tyre. Në njërin anë bëhen tentativa për të fryrë konfliktin, kurse në anën tjetër media dhe shtypi transmetojnë gjerësisht krimet që njerëzore të terroristëve dhe në këtë mënyrë duan të njollosin islamin. Në disa prej intervistave që i kam dhënë medias, kam nënvizuar se ata fshehurazi kanë kontribuar në rritjen e islamofobisë dhe paraqitjen e islamit si një fe të dhunshme dhe ekstremiste. Media nuk vepron me drejtësi. Intrigat politike të kurdisura nga një grusht njerëzish apo prijes shtetesh që veten e quajnë musliman, ju i cilësoni sikur të jenë të frymzuara prej fesë. Dhe në këtë mënyrë ju njollosni mësimet e islamit. E pastaj propagandoni atë aq shumë sa që njerëzit kudo në botë ndryshojnë pikpamjen e tyre rreth islamit. Ata që e njohin fen islame, ju nëpërmjet medias u keni ushqyer me ide, ata që nuk e njohin islamin, ata që nuk e njohin islamin, nuk e njohin fen islame, ju pra media nëpërmjet medias u keni ushqyer me ide aq të shtrembruara dhe të pabaza rreth islamit dhe keni sajuar një gogol të tillë saqë vetëm dëgjimi i fjalës islam u ngre nervat. Por jo vetëm kaq. Aty ku keni interesat personale, bllokoni plotësisht daljen e lajmeve. Për shembull, para pak kohe kur separatistët në Irland kishin kryer disa vepra terrori, media dhe shtypi vendosi njëzëshëm se nuk do të japin asnjë lajm rreth tyre. Apo shtypi u detyrua të mos nxirrte asnjë lajm për to. Pra, si rezultat, këto ngjarje shkaktuan shumë pak trazira në vend. Por shteti arriti të mbulonte atë. S'ka dyshim se veprimtaria e grupeve terroriste kundër qeveritare në vendet muslimane është më e ashpër dhe me përmasa shumë herë më të mëdha se sa këto. Megjithatë, është më rëndësi të merren në konsiderat edhe faktorë të tjerë që u japin mundësi këtyre grupeve të vazhdojnë veprimtarinë e tyre në mënyrë të pandërprer. Armët po furnizohen nga jashtë. Unë nuk kam thënë gazetarëve se personat të pakënaqur nga shoqëria dhe të dëshpëruar nga gjendja e tyre, kur u bashkohen grupeve terroriste, media i fryn ato këto lajme duke propaganduar me të gjitha mënyrat se si aq shumë persona janë larguar nga filan vend dhe kaq persona u janë bashkuar grupeve ekstremiste dhe nëpërmjet kësaj metode sulmohet Islami duke shkaktuar më shumë agoni dhe pakënaqësi nëpër masa. Megjithatë, kur qindra mijëra besimtarë musliman flasin për paqen dhe harmoninë, ata nuk gjen atë përkrahje dhe mbështetje nga media dhe shtypje, se gjen një pakicë e vogël me shfaqje negative. Xhamati që mban pishtarin e paqes në botën muslimane, i cili promovon kudo në botë mësimet e dashurisë dhe tolerancës së Islamit, i cili i ka hyrë kësaj detyre me përkushtim dhe dedikim të plot. Dhe çdo vit, fal këtyre përpjekjeve për përhapjen e paqes dhe dashurisë, qindra mijëra persona çdo vit i bashkojnë këtij xhamati. Nëse ju tregojmë për këtë xhamat, ju nuk i kushtoni asnjë vëmendje. Madje as nuk e përmendni në lajmet tuaja. Ai që gjen hapësirë në mediat tuaja është vetëm transmetimi i veprimtarisë së mbrapsht
të disa muslimanëve apo të grupeve muslimane ekstremiste. Pra, gjithmonë paraqite imazhi negativ i islamit dhe për këtë arsye pjesa më e madhe e teleshikuesve nga bota jo muslimane kujtojnë se islami ka vetëm anën negative dhe ai bazohet vetëm në dhunë, ekstremizëm dhe padrejtësi. Dhe kjo është fytyra e vërtetë e islamit, sipas tyre. Pra, në këtë mënyrë ata po përfryen urrëtitjen kundër islamit në botën jo muslimane. Megjithatë, shtypi me që ajo është ndërmarrje me qëllime komerciale dhe kjo tregtia e tyre dhe transmetimet e lajmeve pikante kanë për qëllim vetëm fitime financiare. Megjithatë, pavarësisht kësaj propagande të fuqishme, qindra mijëra njerëz po mblidhen nën flamurin e paqes çdo vit. Kam përmendur këtë edhe në fjalimin tim të gjeldsës. Disa shembuj kisha treguar në fjalimin e ditës së dytë të gjeldsës. Dhe edhe sot do t'ju parashtroj raste të këtilla, pra raste të këtyll njerëzve, të cilat kanë dëshmuar fytyrën e vërtetë të islamit të cilat kanë parë fytyrën e vërtetë të islamit nëpërmjet xhamatit musliman Ahmedia dhe janë impresionuar për saj dhe përfundimisht kanë vendosur të bashkohen me këtë xhamat duke bërë betjen e Mesihut të premtuar selam dhe janë betuar se do të mundohen me të gjitha mundësitë e tyre për të përmbushur të drejtat e Allahut të lartësuar dhe të robërve të tij, duke nënshtruar mësimeve të vërteta të islamit. Madje janë betuar se këta mesazh të bukur të islamit, të paqes dhe të tolerancës, ata do të përcjellin edhe të tjerëve. Disa herë, disa persona kanë pranuar edhe faktin se bota si nevojitet islami dhe media. Pra, disa kanë pranuar edhe faktin se botas i nevojitet islami dhe media nëpërmjet propagandës së saj shpifse dhe negative u kishte helmuar mendjen e tyre kundër islamit. Por, përpjekjet e xhamatit musliman Ahmedia kanë sjell rezultate dhe u kanë larguar pikpamje të gabuara rreth islamit. Në Benin është një xhamat i vogël, quhet Cherry. Aty kishim inaugurimin e xhamis, edhe një prift i kishës apostolike kishte marrë pjesë në atë ceremoni, edhe ai u shpreh që ajo ishte dita e çuditshme e jetës së tij, sepse për habrin e tij aty gjendeshin edhe musliman edhe të krishterë. Edhe u shpreh që kishte shërbyer edhe në vendet muslimane, në zona me popullsi muslimane, por asnjëherë nuk kishte dëshmuar një ceremoni të tillë ku muslimanët dhe besimtarët të krishterë ishin ulur bashkërisht. Edhe tha, nuk ka asnjë lloj dyshimi që xhamati musliman Ahmedia na ka bashkuar dhe prandaj e përshëndes mesazhin e xhamatit. Pastaj politikanët që i përmbahen drejtësisë gjithashtu kanë përshtypje shumë pozitive rreth xhamatit. Shumë persona kanë shprehur mendimin e tyre gjatë ditëve të gjelsës, por kudo në botë me mëshirën e Zotit të lartësuar, xhamati musliman Ahmedia po përhap dhe po promovon mësimet e islamit. Edhe këtë punë, këto mësime po shfaq edhe nëpërmjet praktikës së tyre, nëpërmjet sjelljes pozitive të anëtarëve të xhamatit. Edhe për këtë arsye xhamati po çmohet në botë dhe njerëzit e duan dhe i pëlqejnë veprimtarinë e anëtarëve të xhamatit, edhe shprehin për pëlqyeshmërinë e tyre ndaj xhamatit, ndaj mësimeve të islamit. Në Benin, në një fshat që quhet Gonzogu, aty gjithashtu kishim inaugurimin e një xhamie, pra për urimin e xhamie, edhe aty kishte marrë pjesë si musafir Ministri i Transportit, edhe ai u shpreh që xhamati musliman Ahmedia nuk është i ri në Benin dhe askush nuk është i paditur dhe i panjohur nga shërbimet e këtij xhamati për Benin. Edhe tha, ne përfaqësues të shtetit vazhdojmë çdo organizatë dhe grup që punon këtu.
dhe kemi për detyrë që të ndjekim me kujdes kushtetutën, misionin dhe synimet e tyre dhe përpjekjet për promovimin e paqes. E tha, ato shërbimet e xhamatit dhe kontributet e xhamatit për në dobin njerëzore që xhamati ka realizuar në Benin, edhe përpjekjet e tyre për promovimin e paqes janë të pashembullta dhe xhamati është në vendin e parë në këtë përpjekje. Edhe u shpreh se unë i vlerësoj përpjekjet e xhamatit për promovimin e paqes dhe promovimin e dashurisë ndërfetare dhe të pranishmeve që është dashuria juaj e cila më ka tërhequr këtu. Edhe në këtë mënyrë tha që edhe duke filluar nga kryetari i asaj zone deri tek e gjithë mekanizmi i shtetit, të gjithë janë në dispozicion të xhamatit, sepse slogani juaj dashuri për të gjithë dhe urrëtie për askënd dhe mësimet e Islamit që paraqisni ju janë të tilla që na detyrojnë të jemi jemi përkrahas juaj. Përpos rolit të medias, jo vetëm që media ka friksuar dhe ka trembur njerëz të rritur, po edhe ka arritur të ndikojë negativisht edhe tek fëmijët të vegjël. Në disa shkolla ndodhin edhe raste ngjarje të ndryshme ku fëmijët musliman sillen ose përbalen me racizëm, me sjellje të papëlqyer edhe nga fëmijët jo musliman, edhe në këtë mënyrë po shtohen urrëtie, ndërsa në anën tjetër xhamati musliman Ahmedia po bën kontributet pozitive për të shuar këtë ndarje dhe për të larguar këtë urrëtie që po rritet sot ndaj Islamit. Në Kababir ne kemi një xhami edhe aty misionari i Kababirit shkruan që para disa ditësh një mësues hebre kishte ardhur para xhamisë edhe u tregonte fëmijëve të xhamatit. Ndoshta i dinte edhe arabishtën dhe duke lexuar shkrimin që gjende aty te dera e xhamisë, që man dakhalahu kana amina, domethënë ai që hyn në të do të jetë i mbrojtur. Mësuesi përktheu këtë fjali dhe shpjegoi nxënësit që kuptimi i kësaj fjalie është që ai që hyn në të do të jetë i mbrojtur. Këto fjalë shprehin dhe shqiptojnë të gjithë musliman, edhe gjenden edhe në Kur'an, por a dini fëmijët, a dini që kush e praktikon dhe zbaton këtë porosi? Këtë porosi mund të shikoni, mund të dëshmoni vetëm në mënyrë praktike, mund të gjeni vetëm në xhamin e muslimanëve ahmedian. Pra në këtë mënyrë njerëzit Zoti i lartësuar po shndron dhe po i tërheq zemrat e njerëzve dhe ndaj xhamatit. Në Burkina Faso, që është një shtet në Afrikë, është një vend frankofon, aty në një vend që quhet Kalambago është ndërtuar një xhami dhe në përurimin e asaj xhamie një person, një musafir u shpreh se isha njohur me xhamatin para shumë kohësh, por e konsideroja xhamatin si një organizatë muslimane, edhe nuk i kushtova shumë vëmendje. Prandaj as nuk e pranova xhamatin edhe as nuk diskutova rreth xhamatit në zonën time. Ndërsa sot, duke parë xhamin e ndërtuar nga xhamati musliman Ahmedia në fshatin tim, kam kuptuar që ky xhamat, të cilin e kisha kujtuar si një organizatë e përgjithshme zakonshme muslimane dhe e kisha injoruar, është vetëm ky që po i shërben Islamit në mënyrën e duhur. Dhe po ky xhamat ka ndërtuar një xhami në fshatin tim, edhe unë sot kam kuptuar dhe kjo çështje më është qartësuar që ky xhamat është i vërtet dhe është gëzon edhe mbështetjen e Zotit të lartësuar. Në Benin është një vend që quhet Moyo, edhe është një vend që është populluar nga njerëzit që janë idhujtar, janë pagan. Pra e gjithë popullsia është pagane,
misionari unë kishte shkuar atje edhe për të bërë thirrje për të përcjellë mesazhin e Islamit, dhe ai aty diskutoi edhe rreth mesazhet të xhamatit. Edhe pyetin nëse dikush kishte ndonjë pyetje. Një person i moshuar tha që kisha mendime shumë negative rreth Islamit, edhe unë kujtoja që me që Boko Harami është shumë i fuqishëm, është një grup shumë i fuqishëm në këtë zonë të Nigerisë, pra është një organizatë terroriste, prandaj ne po mendonim që ndoshta edhe Boko Harami është futur në fshatin ton, por kur dëgjova fjalimin tuaj, të gjitha frikat tona rreth Islamit janë larguar, edhe unë jam i pari që pranoj Islamin Ahmediatin, pra ai është nga paganët, edhe ai ishte i pari nga paganët që pranoi xhamatin, edhe pastaj 40 persona nga fshati i tij pranuan Islamin dhe nëpërmjet xhamatit, edhe në këtë mënyrë xhamati arriti të krijonte dhe të themelonte një xhamat aty ku ka qenë qendra e paganëve, dhe sipas traditave të atij vendi, kur njeriu vdes, duhet të bëhen organizime të mëdha, edhe derisa nuk përfundojnë këto tradita, nuk varroset personi, domethënë trupi nuk varroset. Edhe harxojnë miliona franka për të plotësuar këto tradita. Pra varroset me nderime të mëdha dhe bëhet një ceremoni e madhe, edhe pse duhet të mbajnë trupin për një muaj të tërë, ata vazhdojnë derisa të përfundojnë tradita. Megjithatë, kur pranoi ky zotëri xhamatin dhe Islamin, ai më njëherë tha që kur të vdes, nuk dua që të varrosem në mënyrën tuaj, por dua të varrosem si muslimanët. Pra, kjo është porosia dhe emaneti i tij që la më njëherë pas pranimit të xhamatit. Pra, më njëherë domethënë ai u largua nga traditat e tyre. Pra, këto ishin ndryshimet e menjëhershme pas pranimit të xhamatit. Ai nuk mendoi as pak për traditat e tyre, për ritualet e tyre shoqërore dhe të atij populli, edhe më njëherë ai tregoi ndikimin e Islamit në zemrën e tij. Edhe një ditë tha që misionarit tan që pas pranimit të xhamatit i ndije një shpirt të ri, pra jam ripërtritur shpirtërisht, edhe kudo që shkoje, qoftë në fermën time, pra qoftë në ar, shpirti im më zgjon ndërgjegjen dhe më thotë që është koha e namazit. Pra tani ata kujdesen edhe për namazin, pra janë bërë të ndërgjegjshëm edhe të vetëdijshëm edhe të kujdesshëm edhe për kryerjen e namazit. Edhe ai vetë thotë që unë vetiu qohem për namaz, dhe nëpërmjet namazit qetësohet dhe shpirti im dhe fitoj një prehje shpirtërore. Pra ata njerëz që janë që partojnë nga xhamati në kryerjen e namazit, në faljen e namazeve, do të dinë që antar të rinj janë më të prirë ndaj ibadeteve dhe ata kryejnë namazin me më shumë mallëngjim. Prandaj pra ai vetë shpreh që unë tani tashmë ndjej një ndryshim të jashtëzakonshëm në veten time. Pra sot mesazhi i vërtet i Islamit mund të përcjellet vetëm nëpërmjet mesazhit të Mesihut premtuar selam. Edhe ne nga gjithë bota marrim lajme dhe raporte që si Zoti i lartësuar po përhap mesazhin e Mesihut premtuar selam kudo në botë. Dhe si njerëzit po marrin përshtypje shumë pozitive nga ky mesazh. Dua të rrefej një ngjarje, është nga Gini Kanakari, është një shtet në Afrikë, edhe aty është një zonë që quhet Farana, dhe është gati 500 km larg nga kryeqyteti i këtij vendi. Edhe kur antarët e xhamatit tan kanë shkuar atje për të bërë thirrje për drejt Islamit, një antar kishte organizuar disa takime për këtë qëllim, pra për të bërë thirrje banorëve të atij vendi, dhe misionari tregon që kur aty u përsolla mesazhin e Mesihut premtuar selam dhe vazhdonim të bënim diskutime, mbriti edhe një hoxh, edhe ai erdhi pikërisht për të prishur atmosferën. Pra dëgjoi për një farë kohë me qetësi diskutimet dhe fjalët tona, dhe pastaj
u qua me shumë zemërim dhe tha nuk keni të drejtë për të bërë tabligh, për të bërë thirrje në këtë vend. Edhe unë me një herë po lajmëroj policin, edhe do i çoj në burg. Atëherë u quan disa të rinë dhe i than me shumë zemërim që i drejtuan atij hoxhë dhe tha që këto diskutime dhe këto fjalë që kemi dëgjuar sot nuk kemi dëgjuar kurrë. Edhe ti kishe aq shumë vite që jetoj këtu, e qëndroj këtu dhe asnjëherë ti nuk na ke treguar. Pra këto janë fjalë të mësuesve të premtuar selam që ndikojnë në shpirtin e njerëzve. Edhe kjo është mënyra se si Islami dhe mësimet e Islamit dhe bukuria e mësimeve të Islamit po rrëmbejnë zemrat e njerëzve dhe ata po fitojnë qetësi dhe prehje nëpërmjet tyre. Edhe pra ata të rinë u drejtuan atij hoxhe dhe tha ti thjesht na ke devijuar. Prandaj ti me njëherë largohu për këtij vendi, për këtu, edhe kështu ai hoxh u largua i turpëruar dhe në këtë mënyrë në atë konvent që zhvillohej 15 veta pranuan xhamatin po atë ditë. Prap në Gini Conakry është një ngjarje tjetër, diku rreth 200 kilometra larg nga kryeqyteti është një qytet, aty antarët e xhamatit kishin shkuar për të bërë thirrje dhe një person atje u qua dhe tha dhe pyeti që kishte ardhur para pak kohësh, para pak vitesh kishte ardhur një tjetër grup, ishin nga tablighi xhamat, edhe ata gjithashtu bënin thirrje, edhe bisedonin, tregonin fjalët e Zotit dhe fjalët e Profetit sallallahu alajhi wasallam, por pastaj kishin bërë disa veprime të ulta që s'mund ta përmendim. Prandaj ne nuk dim që kush jeni ju, prandaj dhe për çfarë qëllime keni ardhur këtu, prandaj më mirë të largoheni edhe për ndryshe ne do t'ju rrafim edhe do t'i largojmë me dhunë. Atëherë misionari unë kërkoi që na lejoni të themi diçka. Atëherë një person që ishte më i moshuar dhe tha i shpjegoi edhe njerëzve të tjerë dhe tha këta na duken ndryshe nga ata të parët, prandaj le ta dëgjojmë çfarë kanë për të thënë. Atëherë misionari unë tregoi për ardhen e Mesihut të premtuar selam dhe tregoi edhe për qëllimin e ardhjes së tij, tregoi edhe profecitë e Profetit sallallahu alajhi wasallam dhe shenjat e ardhjes së tij, edhe tregoi që në këtë mënyrë ka ardhur Imam Mehdiu, pra Mesihu i premtuar selam. Edhe këto biseda kishin ndikuar aq fort zemrat e njerëzve që ai vazhdoi, ata lejuan që të vazhdonte bisedë, edhe ai vazhdon të bërte thirrje dhe diskutonte, edhe brenda një jave, jo vetëm ai fshati me gjithë imamin dhe xhamin hyn në xhamatin musliman Ahmedia, por edhe afërsisht 4 apo 5 fshatra gjithashtu u antarësuan në xhamat, pra me gjithë shtëpitë dhe familjet e tyre dhe banorët e tyre, edhe tani po vazhdojnë, kanë kontakte shumë të ngushta me xhamatin, edhe po dërgojnë mesazhe vazhdimisht që njerëzit po presin me padurim për të dëgjuar Islamin e vërtet dhe për ta pranuar atë. Pra, fatkeqësisht hoxhallarët dhe dietarët musliman kanë kontribuar në largimin e njerëzve nga Islami, madje kanë luajtur rolin kryesor në këtë punë. Prandaj edhe jo muslimanët po guxojnë të njollosin emrin e Islamit. Prandaj xhamati musliman Ahmedia po bën përpjekje që të tërheq edhe një herë ata muslimanë që ishin të zhgënjur nga Islami ose ishin të zhgënjur nga interpretimet e Islamit, edhe kishin pasur dyshime të forta rreth vërtetësisë së Islamit, po i tërheq dhe po i kthen përsëri në Islam. Në një vend të Afrikës, xhamati kishte organizuar një stend me libra, pra ishte një ekspozitë e Kuranit famlar, edhe dy të rinj musliman që ishin nga Porto Novo, nga qyteti Porto Novos, pra nga Benini, kishin ardhur atje dhe rastësisht ata u informuan rreth xhamatit, mësuan rreth ardhjes së Imam Mehdiut alayhis salam, edhe që ai është prisi dhe imami i kësaj kohe. Ata më njëherë thanë që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është profeti i fundit. Si mund të jetë një profet pas tij? Atëherë
antar që ishin atje u dhan disa libra në gjuhën franceze për vërtetësinë e Mesihut e Premtuar sallallahu alajhi wasallam, edhe rreth kuptimit të vullës së profetizmit të profetit sallallahu alajhi wasallam, edhe që ishin edhe profetësi për gjendjen e mirueshme të muslimanëve, edhe hadithe të ndryshme për ardhjen e Imam Mehdiut alayhis salam, për zbritjen e Mesihut alayhis salam. Pra, kur të gjitha këto argumente u paraqiten që Islami është feja e paqes dhe feja e dashurisë, atëherë ata të rinjt u përgjigjen që ndonë si jemi muslimanë nga besimi, por duke parë dhunën dhe fanatizmin e tyre, kishin vendosur të bëhemi të krishterë. Por sot, duke dëgjuar këtë fjalë, jemi qetësuar plotësisht dhe na është mbushur mendja që Islami nuk është ashtu siç paraqitet nga hoxhallarët. Prandaj ata i falendëruan antarët e xhamatit dhe misionari tregon që thotë që ata thanë që ju na keni shpëtuar nga largimi i Islamit, se ne kishim vendosur të largohemi, të ktheheshim të krishterë. Pra, kjo është përpjekja e xhamatit musliman Ahmedia kudo në botë, edhe jo vetëm për muslimanët, edhe për jo muslimanët, edhe ata duke parë Islamin e vërtet, po tashmë kanë dëshirë, madje ata fillojnë të mbështesin përpjekjen tonë. Nga Japonia, imami unë shkruan që një japonez budist erdhi në stendën tonë, edhe tha që nuk kishte asnjë njohuri rreth Islamit, edhe kur imami i shpjegoi rreth Islamit që edhe mësimet e Islamit rreth feve të tjera, edhe për këtë arsye tregoi edhe disa ajete nga Kurani, ai jo vetëm që falenderoi, por tha kjo mësim është i denjë për të promovuar, edhe ne duhet të tregojmë botës, edhe duhet të largojmë dyshimet dhe keqkuptimet rreth Islamit. Edhe tha, nëse më lejoni, kam dëshirë të dedikoj një ditë, të kaloj një ditë bashkë me ju për të ndarë dhe për të shpërndarë këtë mesazh paqeje. Edhe sipas premtimit, një ditë ai pra shkruan imami nga Japonia që erdhi në stendën tonë, dhe nga ora 10 të mëngjesit deri në 4 pasdite ai vazhdoi me zë të lartë, edhe pse ishte budist, shpërndante mesazhin e Islamit duke thënë që Islami është feja e paqes, edhe në këtë mënyrë dhe shpërndante të fletushka njerëzve. Nga India, nga Krajina, nga Federata Karnataka, është një vend quhet Gathak. Edhe aty xhamati kishte vendosur një stend me libra, edhe erdhi një jo musliman, një person, edhe një zotri, edhe gjatë bisedës tha, edhe pse kishte parë shumë, tha, ne kemi parë shumë stendat të tilla, ekspozita të tilla, po është hera parë që muslimanët po promovojnë mesazhin e paqes dhe mesazhin e dashurisë, edhe nuk kam parë musliman të tillë asnjëherë. Pra edhe tha, më keni bërë shumë përshtypje, edhe madje bleu edhe shumë libra nga stenda e xhamatit. Nga Luksemburgu, në një qytet atje, gjatë ekspozitës që ishte organizuar nga xhamati, kishte ardhur edhe nga kryebashkiaku i qyteti, edhe kontrolloi dhe vëzhgoi shumë libra. Presidenti i xhamatit të Luksemburgut i shpjegoi rreth xhamatit, edhe i dha edhe një libër si dhurat, dhe kryebashkiaku tha që komuniteti juaj po punon shumë mirë dhe duhet që ju të promovoni mesazhin e paqes dhe mësimet të bukura të Islamit sa më shpejt dhe sa më shumë. Tani dua t'ju tregoj historinë e një muslimani të dëshpëruar, edhe është shkruan amiri i xhamatit të Hollandës, që është një musliman vendas, pra është hollandez, quhet Bilal Sahib. Ai duke parë gjendjen e dëshpëruar të muslimanëve, ishte zhgënjur shumë, edhe ai vetë ishte shumë i dëshpëruar nga situata. Edhe një herë kishte dalë për të blerë një dhurat për djalin e tij në pazar, edhe rrugës kishte parë edhe u ndal te stenda e xhamatit, ku ishin vendosur librat e xhamatit, edhe kishte edhe për herë të parë pa Kuranin e botuar nga xhamati, edhe diskutoi, foli edhe me djalin që ishte atje, me djalin besimtar,
dhe mori disa literaturë me vete në shtëpi dhe pastaj kur ai takoi përsëri atë djalë rastësisht, tregoi që më ka bërë shumë përshtypje librat dhe literatura që kisha marrë prej jush, por kur i tregova me shumë kënaqësi, u tregova miqve të mi, shokëve të mi suni, ata u zemruan shumë, edhe madje gati debatuan me mua. Jo edhe bashorte ime që është nga Morako, ajo gjithashtu zemrua dhe tani është e pamundur të bisedoj rreth xhamatit në shtëpinë time. Megjithatë, kam vendosur të vazhdoj të hulumtoj rreth xhamatit, prandaj Zoti i lartësuar, domethënë, më ka mundsuar që të takoj ty përsëri edhe të mësoj më shumë për rreth xhamatit. Edhe ai djali e ftoi për të marrë pjesë në xhelsa salare në Hollandës. Aty ai qëndroi për 2 ditë edhe pastaj kishte parë disa video në gjuhën holandeze në YouTube, edhe pastaj bashkë me bashorten e tij mësuan shumë gjëra rreth Islamit edhe rreth xhamatit, edhe arritën të ndryshonin të dy, domethënë mendimin e tyre rreth xhamatit, edhe Zoti i lartësuar u shfaqi vërtetësinë e xhamatit dhe arritën të bënin bet. Edhe tani ai vazhdimisht merr pjesë në aktivitetet e xhamatit dhe i ndjen një kënaqësi, edhe tani është gjen, domethënë, kënaqet duke parë progresin dhe mbarvajtjen e Islamit, edhe gjendje e agonisë që e kishte kapluar përpara nuk është më. Edhe si mësimi kuran famlar po ndikon në zemrat e njerëzve. Në Kanada shkruan një dailala, pra një thirrës në rrugt të Allahut, që ne kishim organizuar për të bërë thirrje në një qytet, kishim organizuar stand librash edhe aty kishim vendosur Kuranin famlar, edhe një çift anglez, pra kanadez, i afrua standet son, edhe duke parë Kuranin më tha, cilat janë veçoritë e këtij libri. Edhe ai, pra personi, tregoi rreth xhamatit dhe tha, unë kam dëshirë të blej këtë. Por megjithatë bashorti e tij ishte një krishtere e devotshme dhe ajo këmbëngule që bashorti i saj të mos blinte atë. Atëherë ai kërkoi, pra ai zotëri tha, nëse ju më tregoni një argument për të bindur bashorten time, atëherë unë do të blej këtë. Atëherë ai tregoi, pra besimtari Ahmedian tregoi që në Kur'an ekziston një sure që flet për Isa alayhis salam edhe për nënën e tij, pra për Mërjemin alayhis salam, edhe me aq detaje që dhe me fjalë aq të bukura që nuk mund të gjeni as në Bibël. Pra ato kur lexuan të dy, ata u kënaqën aq shumë që ata vendosën për të bler Kuranin, edhe tashmë ai kur erdhi për herën tjetër tha që unë kam lexuar edhe për veten, edhe u kam sugjeruar të tjerëve për të lexuar Kuranin. Në Benin, gjatë një rasti të tillë, kur xhamati kishte vendosur një stand librash, aty mbriti një mësues që punonte në një shkollë publike, dhe kur më lexoi për mësimet e xhamatit rreth paqes dhe dashurisë, ai tha, dua që të më jepni pak literaturë edhe fletushka që t'u japet studentëve të mi. Edhe dua që edhe ata të lexojnë këtë. Edhe shoqëria të mbushet me dashuri dhe paqe. Edhe tha që shoqëria ka shumë nevojë për një mesazh të tillë, edhe është vetëm që xhamati musliman Ahmedi po prodhon këtë mesazh dhe këtë literaturë, edhe ai kishte në këtë mënyrë mori literaturë me vete edhe u dha studentëve të tij. Muslimanët me natyrë të pastër, ku shikojnë sistemin e xhamatit që pasqyron sistemin e Islamit, marrin shumë përshtypje. Edhe kjo gjë u bë, domethënë, bëhet shkak edhe për të pranuar xhamatin musliman Ahmedia. Imami i xhamatit nga Burkina Faso shkruan që aty është një vend Slagogo, kur ai shkoi atje për të bërë tabligh, për të bërë thirrje, edhe ishin mbledhur gjithë burrat dhe gratë për të dëgjuar fjalët e tij, edhe vazhduan biseda deri në orën 2 të natës. Në fund të atij diskutimi, ai bisedoi, pra imami i xhamatit tregoi që ne
jemi një xhamat, që jemi mbledhur dhe bashkuar në një dorë. Edhe ne kemi sistemin e kontributeve, sistemin e sadakas, por në këtë mënyrë që është kështuar tashmë në mënyrë botërore, ndërkombëtare. Pra në xhamat ekziston sistemi i Betul Malit, pra një thesar qendror. Dhe tani ky sistem funksionon nëpërmjet kalifit të kohës, edhe të gjitha parat në mblidhen atje edhe shharxojnë sipas nevojës, po për Betul Malit. Një person tha që pra pas namazit të sabahut, një person që quhet Zakaria sahibi erdhi dhe tha, para disa ditësh kisha parë një ëndër që unë jam duke kontribuar, duke paguar në rrugt të Zotit, edhe dëgjoj një zë që këto para jepja atij grupi që ka Betul Mal, që ka sistemin financiar. Edhe unë prej shumë kohësh po kërkoja atë grup musliman, domethënë atë organizatë muslimane që kishte sistemin financiar. Dhe mbrëm duke dëgjuar fjalët e imamit, kur ai foli edhe për sistemin financiar të xhamatit, unë kuptova edhe mora edhe interpretimin e asaj ëndre, edhe unë mora edhe përgjigjen që kisha kërkuar, edhe menjëherë nxori 10.000 frank sefa nga xhepi, edhe ai kishte blok me vete, dhe menjëherë nxori bllokun edhe dha faturën, edhe kur njerëzit të tjerë dëgjuan rreth ëndrës së tij, edhe ata filluan që ekziston një sistem financiar të tillë ku çdo kontribut jepet edhe jepet dhe personit jepet edhe faturë, dhe çdo gjë ruhet në mënyrë shumë transparente. Ata gjithashtu morën shumë përshtypje, edhe në këtë mënyrë 282 persona pranuan xhamatin, edhe alhamdulillah të gjithë ata janë pjesëtar të sistemit financiar në xhamat. Nga Guatemala, pra është një shtet, është një vend në Amerikën e Jugut, pas shpërndarjes së fletushkës u lidh kontakt me një të ri, Yusuf, që kishte pranuar Islamin para disa ditësh. Ai erdhi në shtëpinë e misionit dhe pranoi xhamatin. Edhe tha që kur shkoi në xhamin të tjera të muslimanëve nuk gjeja kënaqësi shpirtërore. Njerëzit atje mbanin urrëtie dhe zili ndaj njëri tjetrit. Edhe një ditë kur bëra lutje dhe rash në gjumë, pash një person të moshuar kishte që rezatonte nur shpirtëror, edhe një person i hishëm, edhe më tregoi që aty ekzistonte aty ishte një rrugë që ishte mbuluar me hi, edhe kjo zotri pra heste para meje, edhe më thotë që të ndjekur, domethënë të hec para edhe mbrapa ti. Edhe ai kur hece përpara, rruga pastrohe nga hiri. Edhe un kuptova që dhe vetëm më thuaj që gjatë ëndrës dëgjoj vetëm këtë fjalë që mbaj mend këtë ëndër deri nesër. Edhe ditën të nesërmen ju pash duke shpërndar fletushkën rreth mesazhet të paqes, edhe kur e lexova këtë kuptova që ky është Islami i vërtet. Prandaj kam ardhur këtu për të antarësuar në xhamatin tuaj, edhe lexova adresën tuaj në website, edhe kam parë dhe foton, imazhin e Mesihut e Premtuar selam, edhe ishte po ai njeri që më kishte dalë në ëndër, edhe i cili më printe rrugën, edhe në këtë edhe kjo gjë më ka përforcuar besimin. Presidenti i xhamatit të Francës tregon që një antar i ri, Kamal Sahib, tregon që ishte musliman tradicional për shumë vitesh, por nuk ishte i pajtuar me interpretimet të Kuranit nga dietarët. Dhe ato dhe tha, po jetoja midis dy ekstremeve. Në njërin anë zemra ime ishte bindur për çdo gjë që jepte Islami, ndërsa në anën tjetër mendja i kundërshtonte disa çështje dhe kërkonte argumente për vërtetësinë e tyre. Pra ishte në një dilemë të vështirë, dhe me njëherë pastaj më shfaq një dritë pa pritmas, më shfaqet një dritë në një natë të errët shpirtërore, edhe e cila më nxori nga errësira dhe më tregoi rrugën e dritës.
pra më nxori në dritë edhe e thotë që unë një ditë po bisedoja me kunatin tim, domethënë me burrin e motrës rreth një çështje fetare dhe ai më foli për xhamatin musliman Ahmedia dhe më dha interpretimin e Kuranit, tafsirin e Kuranit bërë nga kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu, kur lexova ato habitat se përse vallë askush nuk arriti të shkruante një tafsir të tillë të qartë dhe të thjeshtë. Edhe pastaj kunati im më foli edhe për mëtaan, edhe më dha edhe adresën e internetit, edhe aty lexova mjaft libra të Mesihut të Premtuar selam dhe pash edhe mjaft emisione të xhamatit, edhe unë gjeta njerëz të dëlirë që flisnin me argumente, edhe gjithçka që flisnin ishin të sinqertë në diskutimet e tyre, edhe flisnin me argumente dhe kuptova që kam gjetur një thesar, edhe kam gjetur lirinë shpirtërore, edhe të gjitha dyshimet u larguan, edhe e kam njoha dhe Islamin e vërtet, edhe ai në këtë mënyrë pranoi xhamatin. Pra në shumë vende të botës po shpërndahet mesazhi i xhamatit, edhe njerëzit me natyrë të pastër po pranojnë xhamatin. Është një ngjarje nga Amerika e Jugut, aty edhe misionari aty shkruan që në Guatemala pas shpërndarjes së fletushkave 91 persona kanë pranuar xhamatin. Edhe ata që kanë pranuar xhamatin midis tyre është edhe një prift i cili për 33 vjet ka qenë prift në kishën katolike, edhe pastaj për 5 vjet në kishën protestante, e tashmë po ashtu është edhe një person tjetër që ka shërbyer si gjykatës, pra në këtë mënyrë edhe studentët e Xhamias së Kanada gjithashtu kanë shpërndar parafërsisht 100.000 fletushka në Guatemala gjatë qëndrimit të tyre një mujor atje, edhe ata që kishin marrë këtë fletushkë ishte edhe një gjykatës. Edhe ai erdhi në shtëpinë e misionit, bisedoi për 2-3 orë rreth Islamit, mori informacion edhe këtë informacioni i kishin bërë shumë përshtypje, edhe mori me vete 200-300 fletushka me vete dhe shpërndau ato në vendin e tij, edhe pastaj u kthye përsëri pas një farë kohe me 7 persona të tjerë, edhe si një delegacion, edhe qëndroi për 10 ditë në shtëpinë e misionit. Edhe diskutoi për çështje të ndryshme të doktrinave të fesë krishtere, për trinitetin, për shpagimin, edhe për çështje të tilla, edhe për çdo, domethënë kuptoi që feja islame ka përsi mbi fe të tjera, edhe është feja më e pastër dhe më e pëlqyer dhe më e përsosur. Edhe ai bashkë me bashorten e tij pranoi xhamatin, edhe ai pastaj ai organizoi një takim, një meeting në sallën e shkollës në vendin e tij, në fshatin e tij, edhe aty ftoi edhe persona dhe banorë të tjerë të fshatrave përreth, edhe me detaj shpjeguan mësimet e Islamit, edhe aty vazhdoi ky meeting zgjati gati 7 orë, edhe në fund të meetingut të gjithë ata që ishin të pranishëm pranuan xhamatin, ishin 89 persona, burra dhe gra që pranuan xhamatin. Edhe në Zvicër dikush shkroi që më pëlqen shumë për fletushkat që keni shpërndar dhe keni botuar, përpjekja juaj po i ngjan thot ai ndrrimet të vjeshtës në pranverë, edhe thot sigurisht pranvera do të shfaqet një ditë. Pra këto janë përshtypjet e personave që nuk janë musliman, edhe nga Zvicra tregon që një prift nga Zoti Jakob nga kisha e Zyrihut është miku i xhamatit edhe pranon dhe njeh shumë mirë kontributet e xhamatit, edhe ai e do xhamatin, edhe prandaj e ka marrë sloganin e xhamatit dashuri për të gjithë urrëti për askënd në kishën e tij, edhe shpërndan edhe fletushkat e xhamatit në kishën e tij, edhe ka thënë që 2 parimet të xhamatit, pra që dashuri për të gjithë dhe urrëti për askënd, dhe e dyta që nuk ka imponim në fe, janë parime më themelore të xhamatit që mund të vendosin paqe në botë. Pra në Zvicër po flitet aq shumë kundër ekziston një islamofobi të tmerrshme,
edhe ndërkohë Zoti i Lartësuar po shfaqet edhe po na ndihmon na përkrah edhe me njerëz të tillë të dëlirë që vinë në mbështetjen e xhamatit, në mbështetjen e Islamit. Imami nga Kongo, pra nga qyteti Kinshasa, shkruan që kishim organizuar disa emisione në radio, edhe duke dëgjuar ato emisione, një prift nga Kisha Ortodokse tha, u shpreh që un jam më ka pëlqyer shumë mënyrën e diskutimit tuaj dhe mënyrën se si ju paraqisni mësimet e fesë islame, edhe kam vendosur të pranoj Islamin, por paraprakisht dua të antarësoj djalin tim të jetë antar i këtij xhamati, antar i Islamit, edhe në këtë mënyrë djali i tij alhamdulillah tani është besimtar musliman dhe antar i xhamatit. Nga Kongo shkruan edhe misionari atje që është drejtor i një stacioni të radios dhe aty transmetohen edhe programet e xhamatit dhe ai vetë shprehet, edhe pse ai nuk është musliman ahmedian, thotë që mënyra se si ju bëni përsëri mesazhin e Islamit është e jashtëzakonshme. Thotë ju kurrë nuk sulmoni apo akuzoni fe të tjera, përkundrazi tregoni vetëm vlerat e Islamit. Edhe mësoni dhe jepni mësime për të që njeriu të jetë pjesë e dobishme dhe aktor dhe të luajë rolin pozitiv në ndërtimin e shoqërisë. Nga Nigeria është shkruan një mësues musliman që mësimet tuaja bazohen plotësisht në paqen botërore, edhe janë të tilla, ato mësime janë të tilla që na bashkojnë me sahabat e Profetit sallallahu alajhi wasallam. Edhe tha që Zoti i pranoft lutjet e kalifit tuaj. Nga Benini shkruan imami që gjatë përrimit të xhamis kishte ardhur edhe mbreti i Dosos, është një vend atje, ai tha që unë do të them të gjithëve të bëhen ahmedian, sepse këta janë njerëz të vërtetë, njerëz të sinqert. Edhe aty ishte i pranishëm edhe një poet të gjuhës vendase, gjuhës lokale, dhe ai thuri disa vargje, kuptimi i tyre ishte diçka e tillë që në qoftë se pema që mbillet nga njeriu kur nuk vaditet, ajo thahet dhe vyshket, ndërsa pema që është mbjellë nga Zoti i Lartësuar nuk ka nevojë për ujë dhe për kujdes. Edhe ahmediati është një pemë mbjellë nga Zoti i Lartësuar. Edhe xhamia e tyre është dëshmia e gjallë e vërtetësisë të tyre. Edhe shtëpia ime është afër xhamisë, prandaj nuk kam nevojë pse të shkoj në kish për të bërë ibadet. Unë do të shkoj në xhami. Pra, kjo është pemë mbjellë nga Allahu i Lartësuar, dhe ai sipas profecisë të dërguarit të Allahut sallallahu alajhi wasallam ka dërguar mësuesin e premtuar selam për rritjen dhe mbrojtjen e kësaj peme. Allahu i Lartësuar përmes bekimeve të dërguarit të tij do të forcojë këtë pemë deri në ditën e Kiametit. Pra, Zoti i Lartësuar sipas premtimeve të tij ashtu siç e ka furnizuar sot këtë pemë me ujin shpirtëror që i duhet asaj për mbijetesë, do të vijojë të furnizojë edhe në të ardhmen, dhe kjo pemë do të rritet dhe të ulëzohet. Dhe siç Zoti i Lartësuar po çel zemrat e njerëzve për të pranuar të vërtetën, dhe ai shndron mendjen e njerëzve që ata të flasin në mbështetjen tonë, qoftë nga Afrika, qoftë nga Arabia, qoftë nga Evropa, qoftë nga Afrika e Jugut. Pra të gjithë po marrin përshtypje pozitive, edhe kjo është rezultati i një mësimi universal që është mësimi i Islamit. Dhe çdo njeri që është e do drejtësinë nuk mund të rrijë pa pranuar Islamin dhe pa pranuar vërtetësinë e Islamit. Edhe ai duhet të pranojë që vetëm Islami është garantues i paqes në botë. Asnjë njeri i drejtë nuk e konsideron sjelljen egoiste të dëmshme të liderëve të tillë musliman apo të grupeve ekstremiste si pjesë të mësimeve të Islamit. Vetëm ai mund të thotë kështu që është i padrejtë, dhe le ta propagandojnë sa të duan forcat kundër Islamit, por është vetëm Islami i cili do t'ia tregojë botës rrugën e afrimit me Zotin dhe do të sigurojë paqen dhe harmoninë në botë. Nëse jo sot
nesër sigurisht do të pranoj këtë fakt që vetëm Islami është garantues I paqes dhe sigurisë në botë. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.